doj dali, doja thënë opinionistët si që thënë Romeos. Edhe nëse i ri afër, si që kam përderit të tjera dhe mamohoj, sapo, jo, kak është kjo, viktimizimi. O zemra ime, nuk e kam gabimin ku i them gënjen. Gënjen për të viktimizu. Bravo, fix, gënjen. Ka një problem, këta që e bëjnë shpesh, e vullosin. Lale, ne i ta e pash, edhe di që më përgjigj. O, Roza tha, nuk rëtullojt bota rrëfteje, tha që do të marrë gjithë vëmëndjen. O, gotë, si tha që duke thënë smerdi njeri, moj. Isha aty, ishte rikja. Qa e duke thënë, të lutem, se së rëtullojt bota rrëfteje. Po, po e bën ti që të rëtulloj gjas me bota rrëfteje me i thënë jo, unë që po vi me të fënësie. Asa e shumë i ne tjerë thamë, në mëse s'do ike, jo, jeri na, ne du t'i shkonim gjithë nuk, si nuk ja vlen me rëndu. Aja do në të mu bo personaj, të që ti mblidhe me gjithë dhe amon e francesa. Nuk ja vlen me rëndu, por konstantimi im për atë, nëse do kisha bërë një përshkrim në fletoren time, është traumat e saj adoleshenteske, ka të ngulitura në tru dhe e ka kaset, që e nxjerë, nuk më do njeri mu, e luan sa herë i vjen në mundësia. Mendoj se këtë e ka traumë të vetën. Jo, më besoj që e valoj. Unë nuk tremba kur hodhi valigjen e pas të bënte sikur. Fakti që shkon gjua prapa ty, duke patur banore që i shkun nga mbrapa, smerdi njeri mu, më qeshën gjithë, smerdi njeri mu, s'më pa njeri mu, më qaj të formi. Gënjen, gënjen. Dhe kur ja vura, ja evidentova se e ka pa në flagrantë, që e Roza, të lutëm se së rëtullet bota rrëfteje. Kur do? Ua? Ua? Po pra ne i them rike, sënë se dhe rike, dhe jo, po ne jo, po rike, lere i thesh, mas... Jo, po, tani me këtë sili që bën Francesca, i lovën vetës që ti shkosh kur ta shofësh prap të mërzitur? Kur? Unë prendej su qova, se si la i herë vend. Unë duke ditur që është mos mirënjohëse, që ja kam thonë në fëtyr ditë në primit, ti e copë pa mos mirënjohëse, fucking ungrateful nëse do dhe në anglisht, unë prapë dje i vajta, duke ditur që është tip që ta mohon, i vajta o Francë, o Francesca. Dhe ndërkohë që ja thoja o Francesca, në trurin tim, po kalkuloja ditën tjetër që do ma mohonte. Dhe boni më shpejt se që prisja. Kaloj dhe pritshmërit e mia. Normal. E bëri dhe më shpejt, po që ti thush? Sepse edhe për jene parë gënjë euros, i keni nejtë afer ju, ti ledionë i ka nejtë në fillim. E kuptonë? Mua beti kena dhonë, në dhënë pra ne e bona mua beti, me dhe që mështë ta thotë më kur, e vazhdojnë e thotë. Unë kam bajti disi. Julia ishte dëshmitarë. Kartën e loneliness, ajo për lunë kartën e loneliness për tu viktimizuar, gjë që nuk është e vërtet. Kaqë. Së ndonë një erimu, së mërdi një erimu, flasë për grupin atje. Unë se jam grupi jotë, mi vazhdojtash, edhe unë pjesë e grupit atje isha. Unë me njërzit që mjapin një energji më pak, se s'po e specifikoj që a loj energjie, mbaj një loj hendeku, nuk afrojmë. Për shumë, me ty, jemi afru këtë fund, me Francin si jam afru që në fillim shumë. Kur kap qenë keq, i kam shtërëngu dorën në dy raste, kur e pashë që kjo po e bë rrugë, apo prit? Ashtë qika... Ashtë... Kaloj për qëmërit e mija, thash, duke i thënë, dhja o Francesca që po bënë, në trurin tim, po logarisja, ma e me në rozë ka për të ta mohu dhe këte. Pa tjetër. Dhe e bëni, nga darka e bëni mëgjesë, të gjova në mëgjesë, smeti mu njeri, smerdi mu njeri. Rikja reagoj bu gjatë për ta. Po ti mos të smerdi mu njeri, ti thuj, përveç Rikes, hajt, mos më fut mu, s'ka gjë, mos më fut, përveç Rikes, po e me shkun dhe tjerë më. Romeo i ka shku. Jetë mirin nuk për logarise, jetë mirin e ka krau në vetë dhe asë nuk vjetë dojshkojnë. Po nima, atë të logarise shti, sëpse është e shkume dhe ajo, po së të smerdi asin. Oke, a e ta logarise, po ju smerdi mu njeri, më panë gjithë të qaj të talën me mu, o la, lume ndoj se është trauma. Jo, mama, si është e lunë dhe me lytë vetëmin. Trauma. Edhe unë mendoj zemër se e kaloj, të ishte traumë që përjeton të nuk ndrysho luhatet nga sekundin sekund. Fjalia, të fjalit e kam përshypjen e ka refleks që nga adolescenca. Ajo, do me lytë vetëmin o njëri. Do me lytë vetëmin se intereson të. Që njëzit të apshirojnë nga kjo gjëtë. Bëj viktimizimin në radhës, tuk e thënë jam lonë, li mërë mua s'ma përshypjen. Ajo, i thotë, Romeos pëse viktimizojni, ndërko që do t'ja marri vetë si kartë. Të bënd të ndihesh keq. Rike e ka të edhe. Hajde njona! Hajde njona! Bluja! Hajde këmisha blu! Ku e ke pas këtë veshimi? Hajde këmisha blu!
Se mos ndrohesh, Ashuri, t'lutem, please. Ja, ja. I like edhe një trëndafil blu do t'i dhe jenë regu.